Shtohen depozitat e shqiptarve në monedhën europiane. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se në muajin gusht, kursimet e shqiptarve dhe të kompanive u rritën në total me 19 miliard lek, kryesisht të ndikuara nga depozitat në valutë. Rritja e depozitave në euro është një tregues për fluksin e lartë të kësaj monede në vendin tonë gjatë këtij viti dhe korrespondon me faktin e numrit të lartë të turistëve, por edhe me ardhjen e emigrantëve për pushime. Në fund të muajit gusht, depozitat në euro rezultuan 7.92 miliard, me një rritje prej më shumë se 11%. Në total, kursimet në sistemin bankar arritën në 1.33 trilion lek, duke shënuar një rritje mujore prej 1.5% në krahasim me muajin korrik. Po ashtu edhe bankat kanë rritur huadhënien gjatë muajit gusht. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, totali i kredis ka arritur në 812.3 miliard lek në gusht të vitit 2024, me një rritje prej 12% krahasuar kjo me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Shtimi i kreditimit lidhet më tepër me mbështetjen e investimeve për bizneset, e cila është shtuar me rreth 13 miliard lek në gusht, krahasuar me një muaj më parë.